Ky është ilaçi. Tan tarariraran tarariraran. Hyna e me thirrë shpa, erdha këtu vetëm s'po mrrishe vetë. Erdha me thirrë, hapa derën, tash të bëm muhabet dhe më shkëput. Erdha prapë. Më fal. Prapë s'po mrrishe, hyna prapë, thash shyqyr u shkëputë. Ta thash ti e thënë, mos i thënë. Normal që dëshme më thonë, kurse... Po unë s'e dita që s'je mirë. Pa pash aty të ba muhabet, thash të hyj aty, të them del jashtë. Thash. Jo, po realisht ka që lodhë, thash po bie. Në s'po doja me të thanë. Po që për herë të parë s'po s'po mrrishe vetëm vetëm që e kupton? I stresu, i mërzit. S'ki nevojë me mërzit. Me një gjë madhe. Hmm? Me një gjë madhe. Normal edhe mu nuk më pëlqej, nuk më erdh mirë. Qysh deshtën me interpretu situatën. Ama s'ki qa bën, s'munësh gjithë me konë mirë. S'munësh gjithë me konë i gëzushëm. Ka herë je mirë, ka herë je keq. Jeta ka batica dhe zbatica. Po je zgjuar edhe ti. Nga dole kaq e zgjuar ti? Mateo. Hmm? Nga dole kaq e zgjuar? Edhe mendimi që e thojnë mm. opinionistët nuk e përcakton të vërtetën që mund të ketë dalë jashtë, kështu që unë me tregu drejtën, atë në fillim, fillim, menoj sa thesha që mendimi i tyne është domosdoshmërisht gjithmonë perceptimi që është jashtë. Ama në situata e kom kuptu që mendimi i tyne thjesht mund të me kanë mendimi i tyne dhe basta. Po.